Action! 3, action! Kamato! Kriminella skamvänd på södra Sibirien. Låt mig inte kriminella sommarfinansiering. Över det, över det. Över det, över det. Över det, över det. Thuj mos ta përdorim dhunën, thuj, a kusht të shqetson është? Si? Qfar? Qa vo? Kor? Qa vo më qa vo? Të dhulla! Qa ka, shef? E morëm status i kandidat! Kena morë status i kandidat!